Partia Socialiste e konsideron një pseudo-dëshmia të ministrit të brendshëm Lulzim Basha, ditën e martë në Komisionin Hetimor për ngjarjen e datës 21 janar. Deputeti socialist Eduard Shalsi e ka cilësuar Bashën përgjegjësin kryesor të masakrës së 21 janarit. Sipas Shalsit, Basha urdhëroi policinë që të qëllonte, dhe ai është i vetmi përgjegjës për vrasjen e tre shqiptarëve. Në pseudo-dëshminë e tij para komisionit butaforik hetimor, Lulzim Basha nuk mund të thoshte se kush i autorizoi dhe kush i ekzekutoi ata tre shqiptarë të pafajshëm. Njeriu që dihet nga gjithë shqiptarët që përmes urdhrave të dhëna nga Garda e Republikës, institucioni në varësi direkte të tij hapi zjarr mbi qytetarë të parë matosur. Ky njeri, pra, dje kaloi çdo lloj mase. Shalsi nuk harroi të kujtojë se ende qeveria nuk ka dorëzuar 6 persona të dyshuar si përgjegjës për vrasjet. Njeriu përgjegjës për mbrojtjen e paligjshme që i bën 6 titullarëve të gardës, të akuzuar për vrasje, duke urdhëruar policinë të mos zbatoj urdhrin për ndalimin e tyre, duke krijuar në këtë mënyrë një precedent shumë të rrezikshëm për demokracinë dhe pavarësinë e institucioneve. Shqiptarët kërkojnë të shohin para drejtësisë përgjegjësit e vërtetë të këtij krimi shtetëror që mori 3 jetë njerëzish të pafajshëm. Në deklaratën e tij për shtyp, deputeti socialist Eduard Shalsi theksoi gjithashtu se demonstrata e së premtës në Tiranë dhe rrethe do të jetë paqësore.